Shalom dhe mirë se erdhët në Viafta Izrael, një shprehje që do të thotë duaje Izraelin. Juftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, nërko që mësu e doktor Baruk do të në mësoj nga Biblia. Doktor Baruk Korma në mësimin e ti kushton një vëmëndit dhe veçan, qufa originale dhe kontekstit kulturor të shkrimit të shend. Doktor Baruk është lektori kryesor në institutin Zera Avraham në Izrael. Me gjithë sa të lëndë të tjepën e brejishtë, Doktor Baruk e ka përkënajsi të ndjek të lëgjërat në në gjumë Shqipe. E të ndjekim. A do të manipulohën i lehtësisht nga armiku për të mëzbër atë që e kënajsh përëndin, për atë që përmbush dëshirat e djalit? Sepse kur doherë që dikush merë një vendim, kur mendojmë për interesat tona më të mira, kur duam të mbahemi fort pas gjërave të kësaj bote, kur duam të mbajmë situatën tonë në shoqëri, pra kur doherë që mendojmë kështu, atë do të manipulohemi lehtësisht nga djalli. Dhe shembulli më i mirë për këtë është Pontius Pilati. Pontius Pilati e dinte që Jeshua, pra po flasim për Jezusin Nazareas, që ishte një njeri i drejtë. E pa mjavën e kaluar që gjysma e tij, ndihma e tij, bashkëshortja pra, pa një ëndër. Dhe ajo e dinte se kjo nuk ishte thjesht një ëndër e zakonshme. Ajo e rrëfeu se kjo ëndër po e torturonte dhe kështu a i dërgoj fjal të këbashkëshorti saj të mos përzi e fare me, dhe qëfar qua e quajti ajo jeshuan, me këtë të drejtin. Pra Pons Pilati u balafaqua me faktin se jeshua ishte i drejt. Tekstin a thot se a e dinte që kjo po bëhe për shkak të gjelozis dhe smirës, pra që ata ja kishin siel Jezusin ati. Por me gjithë se Pilati e dinte cila ishte gjëja e duhur për të bërë, që ta liron të atë dhe i dëshëron të të bënte, dhe kishte edhe pushtetin për ta bërë, por me qëllim për ta ruajtur postin e tij, statusin dhe përfitimet që rrithnin prej saj nga kjo botë, ai mori një vendim të tmerrshëm, një vendim për të cilin ai do bëhe pishman për gjithë përjetësin. Prandaj, nëse nuk doni të merrni vendimin të Këshia, nëse nuk doni të manipuloheni prej armikut, nëse nuk doni të jeni shërbëtorë së Satanit, atëherë duhet të kuptoni se është domosdoshmëti të, të përgjigjeni, të bindeni ti nështroheni zbulesës nga fjale e përëndis. Duke qënë të dretuar nga fryma dhe duke marë vendime që e kënashin përëndin. Kur do herë që kërkojmë të kënashin vetën ton, do të jemi duke i shërbyrë armikut dhe do të jemi duke bërë ato gjëra që eventualisht do të sjelin turp mbi ne. Thënë këtë, nëzirë një Biblën dhe le të shikojmë së bashku në Librin e Mateot, kapitulli 27. Pra Librin Mateot, kapitulli 27. Në këtë kapitull, ne kemi parë diçka. Kemi parë që Jeshua është dërguar i lidhur, sikur të ishte një kriminal i rrezikshëm. Ai është dërguar i lidhur te autoriteti romak dhe në thelb ky autoritet romak në Jeruzalem është qeveritari të cilin ne të gjithë njohim, Pont Pilati. Për shumë shekuj kishte dyshime nëse Pont Pilati ishte një person i vërtetë. Fakti që nuk ishte gjetur asgjë nga asnjë arkeolog në lidhje me Pont Pilatin bëri që shumë individ të dyshojnë tek autoriteti dhe tek saktësia e fjalës së Perëndis. Por në një vend të quajtur Cezare, ata zbuluan një pllakat që thoshte se në të vërtetë Pont Pilati kishte ekzistuar. Ai kishte kryer ceremoninë e përkushtimit të një ndërtese atje dhe kjo pllakat kishte një mbishkrim në të cilin përfshihej dhe emri i ti. tij. Kështu që tani nuk ka asnjë dyshim. Ne nuk duhet të kishim pasur asnjëherë dyshim, sepse ky libër është plot me të vërtetën. Ky libër është i sakt në përsosmëri dhe gjithashtu i sakt nga ana historike. Ndonjëherë thjesht duhet kohë që historianët dhe arkeologët të arrinë tek të këtë vërtetat biblike. Pra Pont Pilati ekzistonte dhe ishte qeveritari që shërbente në ndikimin e romakëve në Izrael. Dhe prandaj aty i duhet të merrte një vendim. Dhe javën e kaluar pam që ai e mori atë vendim. Së pari, te një nga ungjite të tjerë Lexojmë se ai urdhëroi që Jeshua të fshikullohej, që do të thotë se u në mënyrë barbare, në një mënyrë torturuese me qëllim që inkurajon të inkurajonte krerët e popullit të jepnin fund kësaj çështjeje në atë kohë, që ky lloj ndëshkimi ishte i mjaftueshëm. Por kjo nuk i lëkund i fare këta drejtues. Ata donin të përdornin kryqëzimin, kryqëzimin e Jeshuas pra, si një mënyrë për të dekorajuar këdo, si një parandalim për këdo që mund shkon të shkonte nga pas Mesias dhe të bëson të fjallëve të ti dhe të ndishte me bindje atë që fjalla përëndisë i zbulonëte. Prandaj, letë rikthehemi të këmateo 27. Shohim që Pons Pilati e kishtë edhe në urdhërin që jeshua të kryqëzohe. Dhe prandaj, letëzojmë në kapitullën 27, vargu 27. Atëherë ushtarët e qeveritarit, tani ushtarët që e kishin arrestuar jeshuan, që e transferuan atë nga duart e sinedrit tretë Pons Pilatit dhe autoritetet romake, këta ishin ushtar nën autoritetin e kryepriftit, që në atë kohë ishte një burr me emrin Kajafa. Por tani, për shkak se Jeshua ju dorzua autoriteteve romake, kemi një term tjetër që është përdorur. Dhe këta ushtar, si shtot vargu 27, le ta shohim përsëri. Atëherë, ushtarët e qeveritarit, këta ishin ushtarë që ishin drejt për drejt nën në urdrin ose komandën e Pont Pilatit. Dhe thuhet këtu që mbasi e quan Jezusin në pretoriumin e qeveritarit, në salën e gjyqit, pra tani, a i nuk është më për para sinedrit, nuk është më në palatin e kajafës, krye priftit, por tani është në një vend për gjukimin. Dhe kjo gjukim njëhet si sala e gjyqit, ose pretoriumi. Dhe shohim pra këtu që a i ndodhet në këtë sal dhe qëfar do të ndodhë. Letë vazhdojmë ledzimin. Shohim që një batalionit tërë ose roje, tani kjo fjalë flet për një grupë ushtarësh. Në shumë raste, në përkthime të ndryshme, fjala që përdoret këtu është fjala kohort, që thjesht do të thotë batalion, pra një grup ushtarësh që janë caktuar për një detyrë specifike, një grup që është zgjedhur, është grumbulluar për një qëllim. Kështu që lexojmë këtu që mblodhen rreth ti për këtë qëllim pra, gjithë kohortën. Dhe çfarë bën ata? Vini re, se ata jo vetëm që do ta kryqëzonin, por kjo është shumë domethënëse. Do të shohim se si ata donin ta turporonin ta bënin objekt të taljeve. Dhe kjo është ajo që do të ndodhë. Kjo të regon pa e plotë të botës dhe mos ga dishmërin e saj për të pranuar faktin se Jeshua është biri përëndis. Dhe gjithashtu është për të theksuar për ledzuesin se si bota e ka refuzuar atë. Me lejonit ju bëj një pyëtje, po ju, apo e refuzoni atë? Dhe më dëgjoni me kujdes, nëse nuk po unë nështrojni fjalve apo odëzimeve të ti dhe nuk e kam fjalen këtu vetëm për fjalet odëzuese që jemi të kunjit apo atë që thonë apostut, por të ke gjithë zbulesa e përëndis, sepse a i është përëndia, dhe kur ju i refuzoni, i ignoroni, nuk u binde një fjallëve të shkrimit, atëherë për shkoni drejt të rëpërimit për jetë Dhe ky gjykim nuk do të mbaroj kur, nuk egziston asë serioze për ju, më e rëndësishme, pavashësisht nëse kuptoni apo jo, se fjallëja përëndis dhe marja e saj fjallë, në nështrimin dhe e saj fjallë, e asaj fjale në zbatim një jetën tuaj, duke e përdorur atë në shdo vendim që merni. Por problemi është se Pons Pilati nuk intereson të përëndia. A ti nuk intereson të e vërteta. A ti nuk intereson të e drejtsia për atë që ishte e drejt. Por që farë intereson të ati? Po zita që a i kishte në bot. Ajo që a i mund të fiton të nga kjo bot. Dhe fatkisisht, kjo përshkruan shumë njerës, të cilët janë vetëm për vetën e tyre, marim vetëm vendime që ata mendojnë so shurben interesave të tyre vetjake, personale, dhe kur ne e bëjmë këtë, pasojat do të jenë shkatrimtare. Nëse jo në këtë botë, me siguri në epokën që po vjen. Për të dilni përpara Perëndis, e mbani mend se çfarë thotë shkrimi, kemi caktuar për njeriu, pra këtu flet për të gjithë njerëzimin, qoftë mashkull, qoftë femër. Është caktuar pra për ju dhe për mua që të vdesim një herë, pas asaj do të jetë gjykimi. A jeni të përgatitur për këtë gjykim? Pons Pilati dhe mënyra që ai mendonte, vendimet që ai mori, shohim që do ta çojnë atë e kanë çuar në një të ardhme që do të jetë shkatrimtare për të. Jo thjesht për një stin, por për të gjithë përjetësin. Kështu pra, ky batalion ushtarësh shohim vargun 28, lexojmë që pasi i heqin, i largojnë dhe në kuptimin këtu është që e zhveshin i vunë një mantel të kuqë të ndezur. Tani, zakonisht, mendimi për njërën e kuqë të ndezur të qonë tek Isaia, kapitulli një, i cili është pasajji që e mbështet këtë. Dhe shohim që kemi një lidhje me së njërës të të ndezur dhe më katit. Dhe kur ata vendosin këtë mantel të kuqet të ndezur mbi të, duhet të mësojmë diçka në aspektin teologjik. Qfar duhet të mësojmë? Biblia thotë se Jeshua, Jezu Krishti, nuk më katoj kur, as një herë, drejti është pa mëkat, por shkrimi thotë që në vendin tëndë, në vendin tim, dhe në vendin e të gjithë njerëzimit, a i u bë mëkat për ne. Qfar do të thot kjo? Që përëndia vendosi mbi të mëkatet e botës. A i që nuk njihte as një mëkat, që nuk mëkatoj kur, por u bë mëkat, të gjitha mëkatet e botës u vendosën mbi të dhe a i vuajti pasojën e mëkatit. Dhe cilë është kjo pasojë? Vdekja. Kështu, a i vdikjë. Dhe kjo është për të natreguar që kjo rob, kjo mantel, Dhe mantelet kanë të bëjnë me veprat, punën, sjelljen, mëkatin e kuq të ndezur, pra, të gjitha mëkatet e botës u vendosen mbi ta. Ata avon mbi të robën apo mantelin e kuq të ndezur. Këtë shohim më poshtë vargun 29. Dhe i thurën një kurorë me ferra, i avon mbi krye dhe i dhanë një kallam në dorën e djathtë. Dhe çfarë bën? Shkrimi sot, dhe kjo është pjesë e kësaj talljeje, e kësaj përçeshjeje, e këtij poshtërimi e këti refuzimit të plotë të birit të përëndis, të në thuet që duke u gjënjëzuar për para ti dhe pas taj që farë bënë, zbulojmë këtu që e përqeshnin, duke e thënë, për shëndetje. Ta një termi përdorër këtu është një term lavdërimi, është një term për të thurur lavdërimi e dikujt, për të nderuar atë, por ata nuk e kishin seriosisht. Ata e bën këtë, si shna thotë shkrimi, në një mënyrë përqeshese, talëse, me qëllim për të aturpëruar atë publikisht, për të mos e parë atë me asnjë lloj domethënie. Rëndësie. Prandaj më lejonit ju bëj këtë pyetje. A e shihni atë si të rëndësishëm domethënës jetë në jetën tuaj dhe jo thjesht me një farë domethënie, por me domethënie absolute, që ai pra është Zoti dhe Perëndia juaj? Nëse e keni pranuar atë që ai bëri, kur ai vdiq mbi atë kryq, kur ai vuajti dhe derdhi gjakun e tij, a e shihni? A e keni pranuar këtë si pagesë për mëkatin tuaj si mënyrë për të marrë faljen tuaj, si hirin që përëndia dërt në emrin tuaj? Po ju premtoj këtë, që nëse talin e me këtë, nëse e përqeshni këtë, nëse e përbusni këtë, nëse e i nëse nuk e shikoni do me thënin që ka, atëherë do të pëndoheni për tërë përjetësin. Dhe nuk ka as gjithë mesme që do të thotë se, ose do të jeni, si që kemi thënë ka shumë në mbretërin e përëndisë, duke që të falur me anë të hirit të përëndisë për shkak të asaj që kemi qenë duke folur tani. Pra, për shkak të asaj që ai bëri për ju kur vdiq në atë kryq, kur ai derdhi gjakun e tij si një shpengim të përjetshëm. Gjaku në shkrim është për shlyerjen e mëkatit, për heqjen e mëkatit. Nëse nuk e pranoni atë, atëherë nuk do ta merrni atë falje. Nuk do të jeni në një marrëdhënie beslidhse me Perëndin dhe do të refuzoheni përjetësisht nga Perëndia. Përsëri këtu, kjo është diçka tejet serioze nuk ka asgjë më serioze se kjo. Prandaj, lexojm këtu në këtë pasazh që ata po për e përqeshnin duke u gjunjëzuar përpara tij e duke thënë: "Përshëndetje, o mbreti i Judenjve." Mirpo ai është mbreti i Judenjve, që do të thotë se ai është Mesia dhe që njerëzit duhet ta lavdrojnë atë. Por ata nuk e kishin seriozisht. Tani le të shohim vargun 30. Çfarë bën tjetër? Pastaj e përshtyn, morën kallamin dhe i binin në kokë dhe pastaj e përqeshën. Qëfar bënë? Thuhet këtu që ja hoqen robën, mantelin dhe e veshëm. Dhe këtu në nënkuptimi është që e veshëm për sëri me robat e ti dhe e quam për ta kryqëzuar. Tani, a ishte nevojshme që ata ti bënin këto gjëra, ta përqeshnin, ta përshtynin dhe ti binin kokës me kalam? Jo, nuk ishte. Dhe mba një mënd që a i sa po ishte fshikulluar. Qëfar do të sot kjo? Që ata e kishin goditur me një loj kam gjiku, që ka shumë ripa dhe në këto ripa prej lëkure, ato kanë të sopa kockash, gjami, metali e gjërat të tila që janë në këto ripa prej lëkure. Dhe prandaj, kër e fshikëlonit dikë me këtë kam gjik, këto gjëra hyni në lëkurën e personit. Dhe ndërko që këto ripa prej lëkure kaloni në për trup, ato e hapnin mishin. Dhe kështu, ata e goditën vazhdimisht e vazhdimisht, teri në pikën dhe këtë e shohim në një nga ungjit e tjerë, që a i ishte i shpërfyturuar i pa njohëshëm. E mbaj me mend, aty që tha Pons Pilati, kur e nëzorën nga kjo sale gjyqit, a i tha, ja një riu, pse tha a i këtë? Përshka këtë fëtyrës të ti nga rahje, jo nga fshikullimi, por ndoshta nga jo që pam nga sinedri, kur ushtarët e tyre po e godisin atë në fëtyrë, por a i ndjendë aqë shumë dhimbje, kështë e vua aqë shumë rahje, sa që imajë i fëtyrës të ti ishte ndryshe. A nuk ishte i njohë shumë përshka këtë dhimbje së madhe dhe dënimit që ju desh të kalonte. Dhe për sëri e kaloj, e duroj, a i gjithë këtë dënim, për ju dhe për mua, me qëllim që të fiton të shpengimin për ne, me qëllim që gjaku i ti që u derth të ishte për shpëngimin ton, që ne të mund të gjenim faljen, a të shlyrje, heqje të mëkatit dhe të hynim në një mardhënje të përjetëshme, në një mardhënje beslitëse me përëndin. Kjo është ajo që a i duroj, por tani pas kësa i dhe vuajtjeje të madhe, Pas i kaloi përmes kësaj rrahje barbare e të tmerrshme, çfarë ndodhi? Ata e çuan ta kryqëzojnë. Le të shohemi më poshtë tek vargu 32. Dhe duke dal gjetën një njeri. Dhe ky ishte një njeri. Na thuhet këtu nga Kyranios, që ishte një qytet në Libi. Pra ishte ky njeri dhe pas pak do të na thuhet se emri i këtij njeriu ishte Shimon. Çfarë do të thotë kjo? Emrat janë të rëndësishëm në shkrim dhe emri Shimon, ose Simon, do të thotë dëgjoj. Por jo thjesht dëgjoj dy diçka, por dëgjoj me qëllim për të përgjigjur. Dhe kjo do të thotë se këtu kemi informacion të cilin duhet ta perceptoni, ta kuptoni, ta menaxhoni, ta përpunoni dhe pastaj të përgjigjeni, të reagoni. Prandaj ky njeri, jo rastësisht, emri i ti tij është Simon dhe kjo është për ju që ti tregoj lexuesit se duhet ta dëgjoni, ta procesoni dhe ti përgjigjeni. Pra, Ata gjetën një njeri nga Libia, nga kjo qytet pra, që quhej Simon, të cilin e detyruan ta ngrinte lart. Tani shumica e Biblave thon mbartte. Dhe s'ka asgjë të keq këtu. Thjesht fjalë për fjalë, këtu fjala është ta ngrinte lart. Ja se çfarë duhet të, të shihni. Jeshua ishte kaq i dobët nga gjithë ajo rrahje, saqë nuk ishte në gjendje ta mbante këtë cop druri që do të përdorej për ta kryqëzuar atë, për ta mbajtur, pra që ta mbartte deri në vendin ku do ta kryqëzonin dhe t'i agozhdonin duart, dhe t'i agozhdonin kyçet e këmbëve në këtë dru, me qëllim që ta kryqëzonin. Pra ai nuk mund ta mbante. Kështu detyruan këtë burrin, Shimonin, dhe e urdhëruan që ta ngrinte kryqin. Vargu 33. Dhe kur arritën në vendin që quhej Golgota, tani fjala Golgota është e ngjashme me një fjalë në hebraisht, e cila do të thotë kafk. Dhe shohim këtë. Quhej Golgota, domethënë. Dhe tani quhet në greqisht me fjalën që do të thotë kafk, sepse ky është kuptimi i fjalës Golgolit në hebreisht, Golgota në aramaisht, që është pra vendi i kafkës. Tani edhe kjo ka një domethënie dhe janë dy arsye se pse ndoshta është quajtur me këtë emër. Nëse e keni vizituar këtë vend, mund ta shihni që ky vend dhe romakët gjithmonë kryqëzonin në një vend publik. Pra, ky vend është në një kryqëzim edhe sot. Rrugët në kohët e lashta shtroheshin atë vend për një arsye, sepse kishte logjik Njerëzit do të udhëtonin në këto rrugë dhe prandaj aty ku rrugët kryqëzoheshin me njëra tjetrën aty ishte edhe vendi më publik që mund të shihej nga të gjithë dhe romakët donin që të kryenin kryqëzimet në një mënyrë shumë të dukshme në mënyrë që siç kemë thënë më herët ti parandalonin ti dekurajonin njerëzit që të kundërshtonin autoritetet nëse nuk bindeni kjo është ajo që do t'ju ndodh dhe kështu disa thonë se kodra aty i përngjan një kafke dhe kjo është e vërtet. Kam qenë aty shumë herë dhe e kam parë, mund të shkoni aty. Ka një foto se si duke vendi në shekullin e 19 kur i përngjante akoma më shumë pamje se një kafke. Pra kjo mund të jetë një nga arsyet se përse quhe i Golgota. Një tjetër arsye është përshkak se aty ishin kryqizuar shumë njerës, pra ishte vendi i vdekjes, dhe ndoshta ka shumë kafka të shpëndara në përkodër. Kocka nga njerëzit që kanë vdekur, dhe kjo ishte për qëllimin e turpërimit. Prandaj, përsëri, disa nga teologët e mirë nxjerrin në, në pa se ata e çuan në një vend i cili jo vetëm që ishte publik, por gjithashtu ishte një vend ku individëve qartësisht e brejnve që ishin kryqizuar aty nuk u jepe një varimi për shtatëshëm, por eshtrat ishin aty dhe kjo është një mënyrë poshtërimi, turpërimi, një mënyrë e ullët. Pikrisht, kjo ishte ajo që donin të përcilnë romakët. Nuk do të keni një varim të për shtatshëm do të tërpëroheni. Ata donin të tërpëronin, po shtëronin njerëzit. Kështu që jeshua pra e silin të kjë vend, vendi i kafkës, vargu 34. Tani, përshkak se ata do të kryqëzonin dhe mbanimën mënë se qëfar thash, të ja duart të ka i dru dhe të mernin një masmer. E cila është një fjal në hebraisht që do të thot një gosht më e madhe. Dhe të kalonin të i përtej kyqeve të këmbës në një vend shumë, po shumë të dhimshëm. Tani, pa tjetër, gjdo vend në trup ku të ngullin një gosht do t'ishtë shumë e dhimshme. Por kjo pjesë e trupit ka shumë nerva, është shumë e ndjeshme. Dhe arsyeja, sepse bën këtë është që kur diku shkryqizohe, me qëllim për të marë frym, a i duhet të shtynte me këm nga druri. Dhe kjo ishte shumë e dhimshme për shkaktet të gjithë atyre nervave që ndodhen aty në për të cilat do të kalon të goshta. Dhe kështu që ata e bënin këtë pra në mënyrë shumë specifike. Të për shkak të dhimbjes, ata bënin diçka, sepse ushtarët nuk donin të lodheshin duke u përpjekur ta gozhdonin dikën në pemë. Kështu që përdornin një metodologji. Ata i jepnin personit një pije dhe na thuhet edhe këtu në tekst, ata i dhanë të pi usull të përzier me vrerë. Ky vrerë ishte një lloj qetësuesi i cili e bënte personin të ishte deri diku pa ndjenja për një far kohë, ndërkohë që ata i ngulin gozhdat në mish. Por vini re se çfarë këtu. Por ai mbasi e provoi këtë, nuk deshi të pi. Dhe cili është mesazhi këtu? Ai nuk donte të, të lehtësonte dhimbjen e tij. Ai ju nënshtrua plotësisht këtë kryqëzimi. Pse? Sepse u dërguan në botë që të vdiste, jep të jepte jetën e tij si një shpengim për mëkatin me qëllim që të na çliruante, që të paguante borxhin ton të mëkatit në mënyrë që ne të ishim të falur. Kështu që ai nuk e lehtësoi në asnjë mënyrë atë që po kalonte. Ai nuk deshi të pijë, por mbasi e kryqëzuan, i andan robat e ti. Ta një kjo të regon dhe për këta o shtarë. Ata ishin ka që të shqetsuar mbas parave, sa që po debatonin, po hahe për robat e ti. Sepse zakonisht me qëllim që edhe njëherë, ta të tërpëronin dhe atëherë, ata do të bënin këtë gjë me atë person, duke e bërë që tjetë kritësish lakuriq, dhe prandaj, ata donin gjithë shka që mund të mernin, dhe i ndanë robat e ti. Dhe vini rese që farë duke hedhur short. Tani e gjithë kjo b historikisht dhe me saktësi si, ata e bën këtë, e kemi të regjistruar me saktësi si këtu. Pse? Le të shohim në vargun 35. Kjo b. Pse? Ata i ndanë ndërmjet tyre rrobat e mia dhe hodhën short mbi veshjen time. Tani këtu është një citim nga libri Psalmeve. Nëse lexoni këtu thuhet që të përmbushej çish të thën nga profeti. Cili profet? Edhe Psalmet përmbajnë profeci brenda tyre. Të Prandaj, ashtu si shkroi autori psalmit, cili psalm? Po flasim këtu për psalmin 22. Nëse e lexoni atë, do të zbuloni se psalmi 22 është një nga psalmet kryesore që quhet mesianik, që do të thotë se përmban profetësi që lidhen me Mesian. Dhe ky është një tjetër shembull fantastik rreth mënyrës se si gjithçka, dhe duhet të them këtu përsëri, se si gjithçka që ai bëri, gjithçka në lidhje me jetën e tij, ai erdhi këtu për një qëllim dhe ky qëllim ishte që të përmbushte shkrimin. Dhe ne e shohim këtë në çdo detaj. Le të shohim përsëri. Lexojmë: I ndan rrobat e tij. Pse? Që të përmbushej çish të thënë nga profeti. Dhe çfarë ishte thënë në këtë profetësi të Psalmit 22? Vargu 19 në tekstin hebraisht, por nëse po na ndiqni me një Bibël në gjuhë tjetër, atëherë është vargu 18, ku thuhet pikrisht kjo: Ndajnë me distyre rrobat e mia dhe hedhin në short tunikën time. Pse? Ata duan gjithë shka nga bota. Ja se me qëfar duat të mbilë sot, ju do të jeni njëri nga këta dy tipa njërzësh. Ose do të doni gjërat e kësaj bote, nëse po, atëherë do të drejtoheni dhe manipuloheni nga armiku për të turpëruar dhe gjukuar në gjukim të përjetëshmë. Ose do të doni premtimet e përëndis dhe kësësoj do të jeni besnik nga i shkrimit. Prandaj, si do të përgjigjeni ju kësaj pyëtjeje? Të dashur miq, shpresojmë që mesazhi i sotëm t'ju ketë ndihmuar për ta kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse jeni bekuar, ju inkurajojmë që ta ndani këtë program në rrjetet tuaja sociale dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në, në një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjtë. Një program që do të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhën origjinale dhe në kontekstin kulturor në të cilin janë shkruar. Deri javën e ardhshme, Zoti bekoft në emrin e Mesias Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.